E, o, na, jemi bërë si shtëpi diskografike. Po, videoklipe kam. Filma. Kjo Kristiana, s'është interesant. S'bëri asgjë. As se videoklipi s'na erdhi. Të duk sikur i nxori mjaftueshëm nervat? As mua s'më duk. T'ja bëjmë ne ne Prank, loj, ne të loj bëjmë prank. që. Prank me që jena nonat e prankut. Aty kishte kësa, aty kishte ca kapsolla. Shashka. Po, shashka. Hajde. Po nuk po di sy fare. Kristiana! E kuptua qa është të ishe në videoklip. Tashi ti, nga që ke bërë një videoklip kanë hip ta ngërllëkët dhe zerë. Se na ka harru pjesa beba. Por ne bëm Miley Cyrus Wrecking Ball. Tashi, Do që të shkosh, mos harro nga ke ardhur. ne jemi shumë të shqetësuara dhe Thjesht mendojmë përtoja që shpirtë e di që është e lodhshme, po. di. U shfryt ju. Po, ne u hoqëm shfrym, gjitha. por mendojmë që ti nuk ke shfryr mjaftueshëm. Megjithatë ne kemi një surprizë për ty, është shumë dolce, është shumë sweet, nuk ka asgjë me thyrje, kështu që hajde. Asgjë me thyrje në një vend? Tashi Kristiana, Jam kurioze. do futesh këtu, Këtu, do t'i mbyllësh syt, do mbyll syt. Edhe të na presësh. po, dhe të numërosh deri në 10, okay? E me sy mbyllur gjithkohës. Po. Mos i hap kurrë syt. Jo. Jo. Okej. 8, 9, 10. Ju rej, ju rej! Ti vdes për ne. O Klea, po qa po bën se ikëm, se rri këtu? Po doja aparatin o goc. O shpirt, po të thash merr kredit e Noa, për 2 minuta e merr kredin, është super e thjeshtë, ta tregoj unë, do fusësh ta bëj? emër. Prit, ku ta Hape këtu. Do fusësh emrin tënd, Emrin. mbi emrin Po. dhe numrin e kartës identitetit. A e ke me vete kartën? Hë. Ja, super e thjeshtë, nuk ke nevojë shkosh fare në bank, për 2 minuta mbaron punë. Ua, po që nga e thjesht fare. Pse ja komplikon vetes jetën? Do e marr kamerën tani. Ne, hajde, Super, hajde. Hajde marrim kamerën.